Qendra Konsumatori Shqiptar pozbaton projektin mbrojtja e përmirësuar ndaj diskriminimit të konsumatorëve në nevojë përmes zbatimit të përmirësuar të kuadrit ligjor dhe rregullator. Mbështetur nga Komisioneri për mbrojtja nga diskriminimi në partneritet me UNDP Albania, me shoqërinë civile dhe mbështetjen financiare të ambasadës norvegjeze në Shqipëri. Komisioneri për mbrojtja nga diskriminimi Robert Gajda shpreh se nisur nga ankesat dhe problematikat në lidhje me furnizimin dhe konsumimin e energjisë elektrike, me të cilat përballen çdo ditë abonentët, veçanërisht të shtresave në nevojë, është kryer një studim që do t'i adresohet institucioneve përkatëse. Duke evidentuar që një nga problematikat në situatat e konstatuara lidhet me mos nxjerrjen e një akti nën ligjor nga ana e qeverisë për zbatimin e ligjit për sektorin e energjisë elektrike, i cili parashikon figurën e apo statusin e klientit në nevojë. Menduam që një nga mënyrat më të mira ishte që neve të kryenim një studim ku të shikonim disa aspekte të fushave të ndryshme që preken nga mos nxjerrja e aktit, siç është aspekti i të drejtës rreth parë. Pastaj aspekti social dhe ekonomik i atyre familjeve të cilat për shumë arsye janë të pamundura që të paguajnë energjinë elektrike dhe si pasojë pastaj ndërpritet energjia elektrike. Kështu që të në një financim nga PNUD-i në Shqipëri dhe nga ambasada norvegjeze, Komisioneri për mbrojtjen nga diskriminimi në bashkëpunim me disa organizata të shoqërisë civile vendosi kryerjen e këtij studimi, i cili pastaj ka si qëllim që t'i prezantohet institucioneve përgjegjëse, të cilat ligji i ngarkon dhe i detyron për nxjerrjen e këtij akti, duke i treguar atyre impaktin negativ që ka sjellë mos nxjerrja e aktit në ligjor dhe pastaj duke i propozuar një sër gjetjesh dhe rekomandimesh për përmirësimin e kësaj situate. Por cilat janë disa nga gjetjet kryesore të këtij studimi? Studimi në radhë parë evidentoi që Këshilli i Ministrave prej 5 vitesh nuk e ka nxjerr aktin në ligjor të cilin me ligj duhet ta kishte nxjerr. Në këtë akt në ligjor pikë së pari do duhet ishin parashikuar kush janë kategoritë e familjeve që do duhet të kategorizohen si klient në nevojë në Republikën e Shqipërisë. Dhe kur kemi parasysh me termin klient nevojë, duhet kuptojmë pikërisht ato familje të cilat për një apo për disa arsye, kryesisht ekonomike, janë të pamundura që të përballojnë faturën e energjisë elektrike, sidomos në kohën e dimrit, ku energjia elektrike pastaj kërkon dhe më shumë impenjim pajisjesh elektroshtëpiake. Dhe një herë që kategorizohen këto familje që kanë statusin e klientit nevojë, pastaj do duhet parashikohet që çfarë përfitimesh kanë këto familje, të cilat disa nga përfitimet që duhet kenë nuk duhet lidhen vetëm me kompensimin e energjisë elektrike. Për shembull, një gjë tjetër që është evidentuar është që sidomos familjet pamundura ekonomikisht kanë vështirësi edhe të paguajnë vendosjen e macit, i cili ka një kosto jo të vogël për t'u vendosur. Nga ana tjetër, ajo që është konstatuar edhe si pasojë e këtij studimi na ka rezultuar që mbi 40% për shembull të familjeve të intervistuara pohonin që ishte ndërprer energjia elektrike për shkak se nuk ishin paguar atë për një muaj apo për dy muaj energjinë elektrike. Duhet kemi parasysh që një barë tjetër shtesë që kanë këto familje janë edhe debite prapambetura. Studimi është realizuar në 8 bashki të mëdha të vendit brenda një harku kohor 6 mujor, duke përshtruar zgjidhje për problematikat e evidentuara dhe duke hartuar edhe rekomandimet përkatëse. Masa të shpejta dhe të menjëhershme, veçanërisht për konsumatorët që nuk kanë mundësi të paguajnë energjinë elektrike, vlerëson Komisioneri për mbrojtjen nga diskriminimi. Masat që duhen marrë nga ana e qeverisë do duhet jenë të shpejta dhe të menjëhershme, sidomos për këto grupe shoqërore më të pamundura.